Tre persona janë arrestuar nga policia e Elbasanit pasi akuzohen për vjedhjen e tre banesave të ndryshme në Belgj, duke marrë rreth 4 milion lekë të rinj. Pas kallëzimeve të marra policia e Çerrikut në bashkëpunim me shërbimet e forcës së posaçme shqiponja të Elbasanit, arrestuan 22 vjeçarin AK, banues në Belgj, 40 vjeçarin EM dhe 49 vjeçarin LN, të dy banues në Lushnjë. Këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vjedhur tre banesa të ndryshme, kryesisht më datë 14 maj, ku vodën 2 milion në njërën nga banesat, 13.000 euro dhe 6.000 dolar në një tjetër banesë. Sa kaq vjen puna për dokumentimin e vjedhjeve të tjera që mund të jenë kryer nga këta shtetës. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Elbasan për veprime të mëdhenjshme.